Në një rëndor po e mban fotografinë të birit të vdekur e në tjetrën një buqet me lule. Megjithatë, babai Diamant Zabërgjës, Naimi, ende nuk arrin ta besoj se si mbeti pa djalin e tij të vetëm. Ai të shtunën doli në vendin ku i biri i tij 21 vjeçar u vran nga një iri gjermano-iranian. Në sulmin që kryi fundit e kreu në një qendër tregtare në Minit të Gjermanisë. Vrasësi ishte vetëm 2 metra larg tyre. Ai hapi zjarr. Shokuja doli të ikte kurse djali im u vran në vend. Po jetoj si në makth. Nuk mund të besoj çfarë ka ndodhur. As familja nuk mund ta besoj këtë. Edhe pse nuk po arrin të pajtohen me vdekjen e Diamantit, familja e tij në samadresht të vushtrisë ka hapur të pamën. E lajmin për rikjen e familjarit të tyre nga kjo botë, po e përjetojnë rënd i gjithë farefisi. Dikon rreth orës 5:15, i kam dhënë telefonat, i kam dhënë me një akt që të papërshkruam, edhe kam pa mesazhin që ma kishë shkruar vëllai në Facebook, baki bën një fort se di më, ne pas kam vrarë. Kjo kështë. Bile këta po friksohen se diçka e tillë do të ndodhë edhe në Kosovë. Të vdes më nëherë nga ndonjë dorë e keqe, që po frikohem me që një ditë edhe neve do të na vjen në vathra tonë, në këto, që na kemi qenë një popull tolerant ndaj këtyne çështjeve, çështjeve fetare, sidomos. Në këtë sulm që ndodhi mbrëmje në Supremtës në Mini, pos Diamant Zabërgjës, humben jetën edhe dy kosovarë të tjerë nga 9 persona gjithsej që mbetën të vdekur.